Të nderuar të lëshku, dashur më kishtë një ku të akumë përse një emisioni Besimi i Krishterë Ortodoksë. Në këtë emision, si në vazhdo në emisioneve të kaluar, do të vazhdojmë të flasim në lidhje me pyetje që ne të Krishterë Ortodoksë mund të kemi dhe përgjigjet që mund të japim. Një ndër pyetjet është, shpeshe shikojmë ikona shenjtorësh në revista, gazeta, pulla, çfarë do të bëjmë me ato? Kjo është një pyetje shumë mirë, sepse ndonjëherë pa dashur ne mund të bëjmë edhe sakrilegj, pra mund të përdosim këto ikonat shenjta që mund t'i shikojmë pra në gazeta, revista dhe pa dashur ne mund t'i edhin duke quajtur si një letër të zakonshme ose mund të mbështjellim diçka me to. Është gabim, sepse në ato letra, pavarësisht se mund t'i përshtatë një gazetë ose reviste, është ikona e Zotit e shërmërisë e shenjtorve ose janë pjesë nga shkrimi i shenjtë. Duhet pasur respekt. Ashtu si neve nuk do na vinte të mirë që fotografinë e prindërve tanë ose fotografinë tonë dikush ta shkelte me këmbë, ta hidhte në kazanë plerave ose diçka tjetër, aq më tepër kur ne shikojmë ikonën e Zotit të Ynisë dhe Shenjtorëve, sa nderim duhet kemi. Prandaj, është mirë që kur shikojmë në raste të tilla ose duhet i mbledhim këto, në qoftë se nuk na duan mund t'i djegim ose mund t'i presim dhe t'i ruajmë si diçka të shenjtë. Prandaj të dashur më Krishti, bëni kujdes dhe mos i përdosni gjërat e shenjta. Shën pajisa gjorit ishte shumë i ndjeshëm dhe ai thoshte nuk lejohet që edhe ikona të vihet për shembull në një karike, sepse në atë karike ti ulesh. Pra, edhe vendosja e një ikone duhet bëhet në një vend deri. Aq më tepër ajo, pavarësisht se mund të jetë në letër, nuk mund përdoset të hidhet në plera ose të shkelet me këmbë ose të përdoret për diçka tjetër. Le të flasim edhe për një tjetër pyetje, cili është gëzimi i vërtet? Gëzimi i vërtet nuk është gëzimi i botës. Normalisht, kur neve shihem diçka të botës, një kënaqësi ose blejmë diçka ose shikojmë diçka, kemi një gëzim, por po të shikojmë kjo është një gëzim kalimtar, kalom shumë shpejt, humbet. Kurse gëzimi i vërtet, i cili është një gëzim që mbetet, është gëzimi i hirit të shpirtit të shenjtë. Është një nga atributet e shpirtit të shenjtë që është dhe gëzimi. Ky gëzim, si thash, nuk vjen nga gjëra toksore, të cilat janë kalimtare, por është një gëzim i vet Krishtit. Po shikojmë Krishti në jetën e tij nuk qeshi, por ai ishte i gëzuar, sepse ai është vetë Zoti dhe Zoti është një qenie e gëzuar. Prandaj edhe ata që besojnë në Krishtin, e bashkuar te Krishti, ka gëzimin e Krishtit, që nuk shprehet thjesht me të qeshur, me të gajasur, por është një gëzim i brendshëm edhe përpara vështirësive më të mëdha dhe situatave më të rënda. Ky gëzim nuk largohet nga besimtari, sepse ky është gëzim i Zotit, është një parashikim i gëzimit të mbretërisë së qiellit. Por le të flasim për një tjetër pyetje. Pse na fshihet jeta e ardhme? Çfarë do ndodhi me ne në të ardhmen edhe në përjetësi? Nëse do të ishte e dobishme që neve të dini çfarë do ndodhte nesër pas nesër në të ardhmen në përjetësi, patjetër që Perëndia do të na i tregonte. Por derisa Perëndia na i ka lënë këtë të fshet, patjetër që Perëndia mendon më mirë se ne dhe i di punët më mirë se ne dhe ai e ka parë të arsyeshme që ne mos ta dim të ardhmen. Sepse ne duhet të mbështetemi në providencën hyjnore. Pra, në qoftë se ne kemi frikë për të ardhmen, çfarë do të ndodhë nesër, kjo tregon se ne nuk besojmë se Perëndia është Zoti i të nesërmes dhe është Zoti i përjetësisë. Dhe ne duhet ta lëmë jetën tonë në dorë të Perëndisë. Perëndia ka një plan për neve, i cili do të na i shpalosë ditë mbas dite. Ashtu edhe si prindit, nuk ju thonë fëmijëve çdo gjë që ata do bëjnë jetë, por sipas moshës që ata kanë, ju zbulojnë misteret e jetës. Kështu edhe aty në qellor na zbulon misteret e jetës sonë të ardhmes sonë në stadet e dura. Dhe Apostoll Pavli na thot se në këtë botë gjërat i shikojmë të turbullta, thot, si një pasqyrë metalike, por atëherë thot, ballë për ballë do të shikojmë Perëndinë dhe këtu e ka fjalën kur largohemi nga ky jetë, tani njoh vetëm një pjesë, atëherë do të njoh plotësisht. Ashtu si Perëndia më ka njohur. Prandaj të dashur më Krishtin, duhet të presim momentin kur largohemi nga ky jetë dhe shkojmë tek Perëndia dhe atje do na zbulojnë gjithçka. Por në qoftë se Perëndia, e thash në fillim, do ta shikonte të arsyeshme, na i zbulonte të ardhmen, do t'na i zbulonte, por jo më kot Zoti e ka fshehur nga ne të ardhmen aq më tepër dhe misteret e jetës së përjetshme. Sepse njerëzit
flas këtu për besimtarët, krishterët, që vuajn nga një kry që e kanë vështirësi, do të gjeni lloj-lloj mënyra për të larguar nga kjo jetë duke i parë që në këtë jetë ato gëzimet e jetës së përjetshme. Dhe nuk do të përmbushnin detyrat që Zoti i ka caktuar në këtë jetë. Të dashur më Krishtin, ne nuk kemi ardhur në këtë jetë thjesht të vegjetojmë ose të harxojmë kohën. Ne kemi ardhur në këtë jetë të bëjmë vullnetin e Perëndis. Pra, mbretëria e Perëndis siç është në qiell, nëpërmjet nesh të bëhet edhe në tokë. Prandaj duhet ta përmbushim këtë detyrë që na ka dhënë Zoti dhe mbasi të përmbushim këtë detyrë, atëherë Perëndia do na fusin në dimensionin e jetës përjetshme dhe aty do na zbulohen të gjitha misteret. Cila është përmbajtja e dashurisë për armiqt? Fatkesisht të gjithë kemi armiq me dashje ose pa dashje, sepse ndonjëherë ne jemi shkaktar që të kemi armiq, por Perëndia na ka thënë që ne duhet i duam armiqt, dhe kjo është shumë e rëndësishme, sepse armiku është njësoj si ne, është njëri si ne, dhe aq më tepër kur ai është i krishter si ne, sepse fatkesisht dhe midis krishterëve ka konflikte, ka armiqësi. Zoti na thotë të doni armiqtë tuaj. Pra, jo vetëm ti doni, thot, po bekoni ata që mallkojnë, bëni mirë atyre që urrejnë dhe lutuni për ata që keqcajtojnë dhe ju pa drejtësojnë. Dhe kështu, Perëndia që është i mirë dhe me të mirë dhe me mos minjosit dhe me të këqit, do t'ju shpërblej më tepër dhe do t'ju bekoj si fëmijët e tij. Prandaj, të dashur më Krishtin, neve duhet bëjmë atë çfarë bëri Krishti. Krishti nuk erdhi ndaj nesh si armik, po erdhi si mik, si miku i mëkatarëve. Dhe me anë të dashurisë së tij për ne, që ishim armiq të Perëndisë për shkak të mëkateve tona, ai na dha shpëtimin dhe përmbushi vullnetin e Perëndisë. Të njëjtën gjë duhet bëjmë dhe ne me armiqtë tanë. Pan duhet i ngjajmë Krishtit. Dhe kjo është një detyrim që na i ka dhënë Zoti dhe duhet ta përmbushim. Dhe vazhdojmë për një tjetër pyetje. Cila janë detyrimet e krishterëve ndaj të fjetërve ose ndaj të vdekurve? E sqaroj këtu, në kishën tonë ortodokse ose në gjuhën e besimit, teologjisë, ne nuk themi për një person vdiq, por fjeti, sepse ne e shikojmë vdekjen si një gjumë me një kohë më të gjatë, pra vdekja si një proces kalimtar, dhe ashtu si një njeri i cili flë dhe në momentin që kur ai flë është larguar nga kjo botë, nga realiteti, dhe ai quhet një lloj vdekje, dhe ashtu si ai zgjohet nga gjumi dhe lidhet përsëri me realitetin, kështu është edhe vdekja, kështu është edhe ngjallja. Prandaj ne besojmë se një ditë me zërin e Perëndis, të gjithë të vdekurit mbasi ta dëgjojnë atë zë do të zgjohen. Pra, shpirtrat do hyjnë në trupat e tyre dhe trupat e tyre do të ngjallen dhe të gjithë do paraqiten para Zotit për t'u gjykuar. Por derisa të vijë ajo ditë, që është dita e fundit e botës ose dita e gjykimit, ne të krishterët kemi një lidhje të vazhdueshme me ata që janë larguar nga kjo jetë, sepse ne nuk i duam njerëzit vetëm kur i shikojmë, por dhe kur nuk i shikojmë ne i duam njerëzit, dhe dashuria nuk ka pengesa kohore ose pengesa fizike, distanca e diçka tjetër. Dhe mu themi se tre janë ato detyrime tonë të dashurisë sonë ndaj të fjetërve në Zotin, ndaj njerëzve tanë të afërt. E para duhet bëjmë përkujtimore si pas traditës kishtare. Pra, janë ato përshpirtjet, janë liturgjit hynore dhe duhet bëjmë vepra të mira bamirësie për shpirtrat e tyre. Mund themi se asnjë nga bamirësitë që ne bëjmë për njerëzit tanë të gjallë nuk mund krahasohet me atë çfarë ne bëjmë në kujtim të fjetërve, sepse të gjallët e kanë një ndim për veten e tyre, pra ata mund bëjnë diçka për veten e tyre, kurse të fjeturit në Zotin, pra nuk mund bëjnë asgjë. Gjithçka ata presin nga neve. Prandaj është një detyrim që neve të veprojmë për ata, të lutemi për ata dhe të bëjmë vepra bamirësie për ata. Shikoni çfarë thotë Shën Jangu i Artit në lidhje me këtë temë. Thotë, nëse nuk ke asnjë pasuri që ta ndash me të varfrit në kujtim të vdekurve, të japësh sa të mundesh, ashtu siç dha edhe Vejusha. Dhe nëse nuk ke asgjë për të dhënë, le të pshërëtishme dhimbje përpara Perëndis, për ata që ikën nga kjo botë dhe t'i lutemi Zotit që t'ju dhurojë pavdekësinë. Prandaj të dashur më Krishtin, të gjithë ne mund t'japim diçka, nuk mund bëjmë në i vepër të mirë, nuk japim në i lekë, nuk mund japim në i ndim, por lutje çdo kush mund ta bëj. Prandaj është shumë e nevojshme dhe është e detyrueshme sa që neve drejtohemi në lutje,
duhet t'i kujtojmë jo vetëm të gjallët, po duhet t'i kujtojmë dhe të fjeturit dhe t'i kujtojmë me emra. Pra të kemi një list me të gjallët dhe me të fjeturit ose të vdekurit. Dhe t'i kujtojmë gjithmonë ata për para përëndisin e lutjet tonë personale, por edhe sa herë që shkojmë në kishë, sidomos të qojmë mesh për shpirtat e tyre dhe të kërkojmë që të përmendet emra tyre në proskomillin e shenjtë nga prifti. Kjo është gjë shumë e rëndësishme sepse ata që kujton Zoti, ata marrin bekimin e Zotit. Si të gjallët, ashtu edhe të fjeturit. Po, përveç se neve kujdesemi për shpirtin e të fjeturve, kujdesemi edhe për trupin e tyre. Është shumë e rëndësishme sepse trupi njerëzor nuk është i keq, nuk është i padenj, nuk është një burg i shpirtit, ashtu si thonë dhe filozofët pesimist. Por, për ne të krishterë ortodoks, trupi është banesa e shpirtit, është tempulli i shpirtit, dhe ky trup njerëzor është i nderuar dhe i respektuar, sepse këtë trup njerëzor që kemi ne të gjithë, këtë trup e mori Krishti prej Virgjereshës Mari. Dhe çdo trup i krishterë është pjesë e trupit të Krishtit, është gjymtyr e trupit të Krishtit, dhe prandaj duhet të nderuar dhe duhet të respektuar. Për ne të krishterët ortodoks, varrimi i trupave të vdekurve është një detyrim shpirtëror dhe është një gjë e mirë e pëlqyer nga Perëndia, dhe në qoftë se ne i përbuzim, i shnderojmë trupat e vdekurve, është një mëkat shumë i madh. Prandaj kemi detyrë që trupat e të vdekurve t'i respektojmë dhe t'i varrosim me dinjitet. Tradita kishës ortodokse është varrosja, futja në dhe e trupit, sepse trupi në dhe është dhe në dhe dëshkoj, dhe nga dheu ai do të ngjallet përsëri. Prandaj në kishën tonë ortodokse ne nuk pranojmë djegjen e trupave, siç është një tjetër traditë në disa fe ndryshme ose kultura të ndryshme, por neve e respektojmë trupin, sepse trupi është tempull i shpirtit shenjtë, dhe tek trupat e vdekur kemi dhe lipsane shenjtore që ne si të krishterë ortodoks i nderojmë në mënyrë të veçantë. Dhe diçka tjetër, në qoftë se një person i cili ka ndruar jetë na ka lënë një amanet, në qoftë se ky amanet është sipas vullnetit hyjnor ose sipas ligjeve në fuqi, patjetër që ne duhet ta zbatojmë amanetin që ai na ka lënë. Ashtu siç thotë dhe apostulli Pavli, asnjë nuk mund të heqë testamentin e vlefshëm të një njeriu ose të shtojë diçka në të. Le të themi dhe diçka për një tjetër pyetje që ne mund ta bëjmë. Shpërgjithësi kemi ne për mëkatet e të tjerëve. Të dashur më Krishtin, çdo gjë mirë që ne bëjmë, po dhe fatkesish çdo gjë e keqe që ne bëjmë, nuk është vetëm nga ana jonë. Kemi bashkëpunim dhe me të tjerët. Prandaj edhe mëkatet që bëjmë, mund të jenë në bashkëpunim me të tjerët dhe kemi përgjegjësi për mëkatet kur ne jemi bashkëpunëtor. Patjetër që ky bashkëpunim nuk mund të jetë thjesht i drejtë për drejtë, por mund të jetë dhe një bashkëpunim i tërthort. Pra, nëse ne ndikojmë tek të tjerët, pra me fjalët tona, me veprat tona, patjetër që ne bëjmë skandal për të tjerët dhe i shtymë të tjerët në mëkat. Për shembull, në qoftë se ne vishemi pa kujdes dhe kështu provokojmë ndjenjat e pshore të dikujt tjetri, patjetër që ne do përgjigjemi për atë, ose në qoftë se ne bëjmë një veprim mëkatar në sy të tjerëve dhe ndikojmë, patjetër do përgjigjemi. Ose siç për shembull dikush bën vepra shkrime pornografike ose filma pornografik ose piktura pornografike dhe ndikon në moralin e tjerëve, patjetër që do përgjigjet. Zoti ka thënë që në këtë botë është e pamundur të mos vinë skandale, por mirë ai që do sjell skandalin. Prandaj të dashur më Krishtin, keni kujdes, mos u bëni karem idealit për të skandalisur të tjerët, për të mëkatuar. Kini parasysh se nuk do përgjigjemi vetëm për mëkatet tona, por do përgjigjemi se si ndikuam dhe tek të tjerët dhe si të tjerët fatkesish mund t'i kemi hedhur në mëkat. Prandaj bëni kujdes sepse Zoti do të na kërkojë llogari në ditën e gjykimit. Si ruhet pastërtia nga mëkatet? Flasim për pastërtinë morale dhe nga cila mëkate kryesisht. Në përgjithësi pastërtia morale kundër vjet me epshin, me shturjen, e cila shprehet në format të ndryshme të prostitucionit, të tradhtisë bashkëtorë. Epshi është një sëmundje e trupit, por që ndikon dhe në shpirtin dhe mbledh në vetvete mëkatet që nuk janë vetëm thjesht fizike, pra trupore, po janë dhe mëkatet mendore
si me dëshira, me ndjesi, dhe të gjitha këto përbëjnë atë që quhet mëkati i kurvëris, i cili fillon me një shikim, me një mendim, me një ndjenjë dhe me një veprim. Vetë Zoti na ka thënë, kush shikon një grua me dëshirë ka kryer kurvëri ose tradhti bashkëtorë në zemrën e vet. Pra, mëkati i kurvëris që i kundërvjet pastërtisë morale fillon nga shikimi. Prandaj duhet pasur shumë kujdes ato gjëra që shikojmë. Fatmirësisht Zoti syt na i ka bërë me kapak që ne mund të mbyllim dhe na ka dhënë logjik që ne mund të largohemi nga një pamje e pamorashme. Duhet bëni shumë kujdes dhe unë këm ngul në këtë pikë sepse pamjet e pamoralshme kanë shkatruar jetën e shumë njerëzve, si të fëmijëve, të rritur edhe të pleqjve. Sot fatkesisht mund të shikosh shumë lehtë pamje të pamorashme, gjëra pornografike dhe njerëzit po të shikoni janë shumë të sfazuar dhe kanë jetë shumë të shturur. Tregohet një herë se si tek Shën Pajisa Gjureti vajti një miku i tij, i cili ishte i moshuar dhe mbeti një burr i vet. Dhe ai nga mërzitja filloi të hap televizorin dhe të shikoi dhe ato gjëra që nuk ishte parë kur në jetën e vet, dhe ngadalë hyri dëshira për marrëdhënie seksuale. Dhe vajti tek Shën Pajisi i kërkonte bekimin që ai të martohej për herën e dytë, por ai ishte një moshë shumë të madhe, ishte gati për të vdekur. Atëherë Shën Pajisi i thotë që ti e me i këmë në vartë, ashtë i me ndonë për grua, por a i thotë nuk më dëgjoj, 2 orë fola me atë dhe nuk më dëgjoj dhe ishte i bindur se deshte të martoshe dhe ishte aftë për grua. Prandaj thotë, televizori thotë të ndonë edhe një shenjtor. Kini kujdes nga jo qëfar shikoni, sepse atë qëfar shikoni do të dëshironi për ta bërë atë. Dhe kjo është dhe arsyeja që edhe brenda familjeve ka dhe probleme morale, pra edhe inqeste brenda familjes, sepse nuk bëjnë kujdes prindit dhe fëmijët shikojnë gjëra të përbashkëta dhe kështu patjetër djalli përfiton nga kjo situatë dhe sjell çrregullime morale edhe brenda familjes dhe këto janë mëkate shumë të rënda. Prandaj bëni kujdes. Dhe duhet ta dim se askush i cili e keq përdor epshin e tij, ai nuk do hyjë në mbretërinë e Perëndisë. Shikoni çfarë thot apostulli Pavli: mos u mashtroni. Në mbretërinë e Perëndisë nuk do të hyjnë as kurvarët, as i lujtarës, as kurushkelës, as të zhburëruarit. Dhe kur flasim për papastërti morale, patjetër që këtu futen edhe deviacionet morale ose jashtë natyre që janë të neveritshme në sy të Perëndisë dhe kisha i dënon. Duhet dim se Perëndia e krijoi njeriu mashkull dhe femër, pra me dy gjini për një marrëdhënie heteroseksuale që ata të bashkohen për të shtuar racën njerëzore, por nuk e dha Zoti dëshirat seksuale që ata të ushqejnë ose ta keq përdorin epshin e tyre. Kjo është shnderim për trupin e tyre. Perëndia nuk do vetëm pastërtinë shpirtërore, por do edhe pastërtinë morale të trupit, sepse shpirti dhe trupi përbëjnë komplet qënje njerëzore. Prandaj dhe Zoti e shikon kurvërin ose degenerimin moral si një pjesë të mëkateve shpirtërore që dalin nga zemra njerëzit. Nga zemra njerëzve burojnë mendimet e këqia, thot, kurvërit, shturjet, të gjitha këto të këqia burojnë nga përnda njerëzit dhe bëjnë atë të papastër. Pra, është ajo që thamë edhe më sipër, që pra duhet një luftë brenda vetes tënde. Çdo lloj mëkati që bën njeriu është jashtë trupit, kurse mëkati kurvëris ose kur flasim kurvëri është një marrëdhënie jashtë martesore ose i kurushkeles është një marrëdhënie brenda martesës, është një marrëdhënie, domethënë marrëdhënie që e thyen kurorën, është një mëkat që kryhet brenda trupit tënd. Pra të gjitha mëkatet mund t'i kesh jashtë trupit, kurse mëkatin e kurvëris dhe të tradhtisë bashkëtorë e ke brenda trupit vet. Prandaj nuk dënohet vetëm shpirti, po dënohet edhe trupi. Kjo është arsyeja që në kohën tonë ku kemi një brez pa bez dhe imoral, shikojmë që kemi sëmundjet që trashëgohen seksualisht ose përhapen seksualisht, siç është dhe sida ose sëmundje tjera. Dhe këto janë si ndëshkim për këtë shturje degenerim moral të këtij brezi. Prandaj të dashur më Krishtin, neve duhet të luftojmë kundër epshit dhe degenerimit moral. Dhe duhet dim se aq më tepër ne që jemi të krishterë, ne jemi bërë tempull i Perëndisë. Shikoni çfarë thot
apostulli Pavli. Trupi ynë është tempulli i Shpirtit Shenjtë, të cilën na i dhuroi Perëndia dhe gjendet brenda nesh. Nuk i përkasim më vetvetes. Krishti, Bieri i Perëndis, na bleu me gjakun e tij të çmuar dhe me trupin dhe me frymën tonë, të cilat i përkasim Perëndis, duhet ta lavdërojmë atë. Prandaj, duhet bëjmë kujdes se përsëri apostulli Pavli ka ngul. Ku shoqërohet me prostitutën ose me kurvën e shpërndan pasurinë e vet, dhe këtë na i thon fjalë të urta, kurse apostulli thotë, nuk mund ta marr gjymtyrët e trupit tim gjatë gjymtyrët e Krishtit dhe ti bëj gjymtyrë lavdërsie, kurvërie. Prandaj kini kujdes sepse Perëndia do dënoj kurvarët dhe kurorshkelësit, na thot apostulli Pavli në letrën drejtuar Hebrejve. Pse quhemi të krishterë ortodoks? Ne quhemi të krishterë ortodoks sepse ne rrafem besimin e kishës katolike, apostolike, ortodokse, që do thot adhurim dhe lavdërim i drejtë i Perëndisë, duke mos devijuar as majtas, as djathtas. Është shumë e lehtë të devijosh majtas dhe djathtas, e kështu kanë devijuar grupet heretike, skizmatike. Kurse, të ecësh në mes, si ka ecur dhe vazhdon të ecësh dhe do ecësh deri në fund kisha ortodokse, nuk është e lehtë, është e vështirë. Prandaj neve si të krishterë ortodoks besojmë pa ndryshuar çdo gjë që ka thënë Zoti Jezu Krisht, ka thënë apostullët e kisha apostolike dhe etrit e shenjtë. Prandaj në qoftë se ne i besojmë dhe i pohojmë ato që na mëson kisha ortodokse, atëherë ne jemi ortodoks. Por jo vetëm i pohojmë, por edhe i jetojmë, sepse ne kemi ortodoksi, por dhe orthopraksi. Pra, një besim të drejtë, një adhurim të drejtë, por dhe një jetë të drejtë. Cila duhet jetë lidhja jonë me Hyllincën e Tërshenjtë? Zonja Hyllince, Vigjeresha Mari, është figura më e mrekullueshme me shenjtorëve të kishës sonë. Në, është e para e shenjtorëve. Prandaj dhe quhet e Tërshenjtë. Kaq i madh është virtuti i saj, sa ajo është më e bekuar në gjitha gratë, që dhe Perëndia e zgjodhi atë që brenda gjirit të saj, në mitrën e saj, të formoj natyra njerëzore e birit të Perëndis. Dhe pa i përbolizuar, ajo në bukurinë e saj morale, është më e lartë nga gjitha krijesat që ka krijuar Perëndia. Prandaj dhe kisha jon i këndon më nderuar se kerubimet dhe më lavdëruar pa krahasim se serafimet, që pa u cënuar lindë fjalën Perëndi, me të vërtetë ju linë se ty të madhurojmë. Detyra jonë si të krishterë ortodoks është që ta nderojmë dhe ta lavdërojmë, ashtu si dhe ajo profetizoi, e mbushur me Shpirtin e Shenjtë. Të gjithë brezat do më lavdërojnë. Prandaj edhe neve e lavdërojmë si nënën e Perëndisë, sepse Perëndia nuk mund të vinte dhe të zbatonte planin e tij që birit i të bëjë birë njeriu, nëse në botë nuk do vinte Virgjëresha Mari. Të dy dim se ky misteri i Perëndisë u përmbush ku në tokë erdhi gjithmonë Virgjëresha Zonja Shemari, që erdi nga i prindet shenj Joakimi dhe Ana. Dhe shikoni çfarë thotë shën Elisabeta kur u prezantua me Virgjëreshën Mari, e cila ishte kushurira e saj dhe një moshë më të vogël, dhe normalisht e vogla duhet të respektojë të madhen, por ndodhi e kundërta. E madhja pra Elisabeta tha, kush jam unë që të më bëj vizit nëna e Zotit? Prandaj, ky është respekti që ne kemi ndaj Virgjëreshën Mari, nderimi që kemi ndaj asaj. Së dyti ne lutemi tek ajo. Lutemi tek ajo që ajo të ndërmjetoj tek biri saj Zoti ynë Jezu Krisht, sepse fuqia e lutjes saj është shumë e madhe. Ju duhet të dini se mrekullinë e parë që bëri Zoti Jezu Krisht në ku erdhi në botë dhe nuk ishte sipas planit Perëndis, e bëri e i shtyr nga lutja e Virgjëreshës Mari. Dhe konkretisht kur Zoti Krisht ishte ftuar në Kanë të Galilesë në dasmën e Natanaelit, nxënësit të tij, aty ndodhi një vështirësi, mbaroi vera dhe të gjithë u shqetësuan sepse do prishte edhe dasmë. Atëherë Virgjëresha Mari, duke qenë shumë e vëmendshme, shkon dhe i thot birit të saj, bëj diçka për këtë. Dhe ai thot, "Çka me mua më gura, nuk ka ardhur akoma koha ime." Por ajo pati shumë besim dhe i thot, "Bëni çfarë ju thot." Edhe atëherë Zoti Krisht për hir të saj bëri mrekullinë e tij të parë, kthevi ujin në verë. Prandaj shikoni sa fuqi ka lutja e saj tek biri i saj. Kjo është ajo pse ne i lutemi dhe themi Virgjëresha Mari, zonja dhe shpëtimtarja jon. Jo se ajo na shpëton nga vetvetja, po ajo na shpëton nëpërmjet birit të saj. Dhe së treti neve duhet ta duam me gjithë shpirt
por edhe ta imitojmë atë. Ajo është shëmbulli i të qenit i krishter, një krishter i përsosur, një krishter i cili ju bindë vullnetit Perëndis. Dhe prandaj neve duhet ta imitojmë atë dhe sidomos për ulësinë e saj, dlirësinë e saj, për kushtimin e saj. Kur Engjëlli Gabriel e ungjillëzoi atë, ajo pavarësisht se pa gjithë vështirësitë që mund kalonte, duke qenë një vajzë virgjër e fejuar, ajo do mbetej shtatzan dhe kjo mund t'i kushtonte dhe jetën, ajo besoi në Perëndin dhe tha ja shërbëtoria e Zotit u bë sipas fjalës sat. Kështu pra dhe ne të dashur më Krishtin duhet ta imitojmë Virgjëreshën Marisë, sepse siç thash ajo përveç se është nëna e Zotit, është nëna e besimtarve, është edhe motra jonë në Krishtin, është ajo që neve na jep shëmbullin e saj. Dhe ajo çfarë është sot e lavdëruar tek ajo, si më e nderuar se kerovive dhe më e lavdëruar pa krahasim se serafimet në shpirtin e trupin e saj, pritet të ndodhë të gjithë të krishterët, të cilët do të provojnë deri në fund, do durojnë deri në fund dhe do denjësohen për të hyrë në mbretërinë e qiellit për të gëzuar në praninë e Zotit dhe në praninë e Virgjëreshë Zotëshë Marie nënës së Zotit. Le të japi një pyetje, një përgjigje më fani për një tjetër pyetje. A duhet të kujdesen të krishterët për jetën dhe shëndetin e tyre? Patjetër që krishterët duhet të kujdeset për jetën dhe shëndetin e tij trupor, sepse trupi e thamë dhe më përpara është bashkëpunëtori i shpirtit, është tempulli i shpirtit. Dhe shikoni çfarë thot apostulli Pavli në letrën e drejtuar Efesianëve. Askush ndonjëherë nuk e urren trupin e tij, përkundrazi e ushqen dhe kujdeset për të. Dhe për këtë nxit dhe vetë natyra jonë, në cilën krijuesi i dhëmshur na ka krijuar me instinkte vetëmbrojtje për trupin ton. Pra, trupi ynë na jep disa shenja nëpërmjet nervave që ne të jemi të kujdesshëm dhe të japim atë çfarë ai ka nevojë në ushqim, në veshje, por edhe kur sëmuret. Pra, është një detyrim që trupat tanë t'i bajmë të shëndetshëm. Por duhet të kemi kujdes, sepse përveç instinkteve ne kemi dhe logjik, dhe brenda logjikës tonë ne duhet bëjmë atë kujdesin e balancuar për trupin tonë. Pra, ka disa njerëz të cilët për shëndetin e trupit tyre, ata bëjnë gjithçka, harxojnë gjithçka, kohën e gjitha, pasurinë, dhe nuk kujdesen dhe për shpirtin. Kjo është një tepri. Por ka dhe disa që i zmallojnë problemet e trupave të tyre dhe vuajnë nga hipokondria. Pra, problemet shëndetësore i bëjnë shumë të mëdha. Pra, në të dyja këto ekstreme duhet të kemi kujdes. Neve as nuk do merremi vetëm me trupin ton, por do të japim rëndësi shpirtit dhe pasaj trupit, sepse ka një hierarki. Shpirti është përpara trupit dhe më i rëndësishëm se trupi, sepse shpirti jep jetë trupit. Patjetër që do kujdesemi për trupin, por dhe patjetër që nuk do japim si thashë rëndësi më tepër se ç'duhet. Dhe duhet dim se trupat tan patjetër do kalojnë në procesin e plakjes edhe vdekjes, sepse të gjithë trupat tan do të kalojnë nga vdekja për shkak të mëkatit së gjyshor, por me shpresën që trupat tan do të ngjallen. Prandaj, ne merakosemi, shqetësohemi për shëndetin e trupit, por edhe e lëmë këtë në dorë Perëndis, duke shpresuar në një trup tjetër që do na japë Zoti, një trup të lavdëruar ashtu si trupi i Krishtit, ku nuk do ketë më pushtet as mundja, as plakja, as vdekja dhe do jetë një trup i përjetshëm. Një pyetje është, cili nuk e doa dheun e vetë? Të duash atë dheun është një detyrë jo thjeshtë juridike, jo thjeshtë civile, po është dhe një detyrë shpirtërore. Por është një detyrë që na i cakton Perëndia. Sepse dashuria për atë dheun lidhet me dashurinë për të afërmin. Gjithë ligji i të qenit një besimtar në Krishtin është dua e Zotit me gjithë mendje, me gjithë zemër, me gjithë shpirt, me gjithë fuqinë tënde, duhet të afërmit si veten tënde. Duke dashur të afërmit, ti do edhe vendin ku jeton i afërmi yt, ku jeton ti vet. Prandaj të dashur më Krishtin, neve duhet ta duam atë dheun ton, por nuk e duam atë dheun ton ose ata nuk e duan atë dheun e tyre kur nuk bëjnë detyra ndaj atë dheut.
Çdo të thotë, jo thjesht detyrat ndaj mbrojtjes së Deut si ushtarë, si, por dhe detyrat që kemi sipas dhuratave që na ka dhënë Perëndia si si individ brenda kësaj shoqërie, pra kur ne jemi njerëz që kemi një përgjegjësi, kemi një funksion dhe atë nuk e bëjmë ashtu siç duhet. Pra mjeku nuk bën punën e mjekut, inxhinieri nuk bën punën e inxhinierit, ekonomisti po ashtu, ruajtësi i rendit po ashtu dhe kështu neve shkatrojmë vetë vendin tonë dhe bëjmë shkaktar të vuajtjeve që kalon vendi ynë. Prandaj kjo tregon se ne nuk e duam vendin tonë. Dhe ku nuk e duam vendin tonë? Kur ne nuk duam Zotin. Nuk mund të jemi që jemi besimtar dhe urrej vendin tim. Jo. Nëse ne e duam Zotin, do duam edhe Adeon tonë. Shikoni çfarë dhimbje pati Zoti Jezu Krisht për Jeruzalemin. Ai qau për Jeruzalemin. E tha Jeruzalem, Jeruzalem, sa herë kam dashur ti mbledh fëmijët e tu si kloçka zoq nën krah, po ju nuk deshët. Prandaj, dashur më Krishti, ne duhet bëjmë atë çfarë duhet për Adeon, sepse është dashuri për të afërmin dhe është përmbushja e ligjit. Pse kemi detyrë ta duam njëri tjetrin? Patjetër që kemi detyrë që ta duam njëri tjetrin sepse katër, mund themi, janë gjërat ose pikat më thelbësore. Së pari të gjithë njerëzit kanë të njëjtën natyrë, të njëjtën esencë. Të gjithë njerëzit vim nga fara e Adamit dhe jemi bitë e Evës. Dhe patjetër, të gjithë jemi njerëz. Nëse ne nuk e duam tjetrin që është si ne, atë as ne nuk jemi njerëz të plot, sepse kundështojmë veten tonë. Së dyti, ne jemi krijuar sipas ikonës së Perëndisë. Çdo njeri nuk është thjesht një qenie shtazore, si që janë qenit e tjera, por është njeri i krijuar si pas ikonës Perëndisë, dhe çdo njeri është vula e Perëndisë. Prandaj është një detyrim që ta duam tjetrin, sepse në qofse ne themi duam Perëndin, duam edhe atë që krijoj Perëndia si pas ikonës ti, pra duhet ta duam njeriu. Dhe aq më tepër, ku neve jemi dhe të kështerë, kemi detyrim akoma më shumë për ta dashur tjetrin i cili është në Krishtin, është i bashkuar me Krishtin. Shikoni çfarë na thuhet. Sepse na thot Shën Joani, këtë porosin na dha Krishti. Ai që do Perëndin, ai duhet të dojë edhe vllajin e tij. Së treti, ne të gjithë të krishterët ortodoksë e thash dhe përsërisim me gjymtyrë të trupit të Krishtit. Të gjithë u rilindëm në të njëjtin banjë ripërtritje, pra me anë të misterit të pagëzimit. Kungohem me të njëjtin trup të gjak të Krishtit. Kemi të njëjta dhurata të Shpirtit të Shenjtë. Prandaj sa më tepër ne duhet ta duam njëri tjetrin, sepse ne jemi pjesë e një trupi. Së katërti Perëndia është dashuri. Dhe meqense të gjitha në botë jetojnë brenda Perëndisë, të gjitha jetojnë edhe brenda në dashuri. Prandaj atje ku nuk ka dashuri, nuk ka jetë të vërtetë. Dhe ai që nuk ka dashuri, nuk ka njohur Perëndin, na thot falni Shën Joani. Në të kundërt, ai që ka dashuri edhe Perëndin e një dhe jeton në Perëndin sikurse edhe Perëndia në të. Një pyetje është, a mund të humbasi ortodoksia në mes të feve tjera jo ortodokse ose heterodokse? Patjetër që kisha janë ortodokse prej shekush duke filluar që nga dita e Pentekostis deri më sot dhe deri në fund është përndjekur nga armiq të ndryshëm. Armiqtë e padukshëm, që është djalli, demonët, ose armiqtë të dukshëm, pushtetarë që kanë keq përdorë pushtetin, ose njerëzit e pamoralshëm, ateistët, e të tjerë satanistët, e të tjerë grupe antikrishte të cilët kanë luftuar kishën. Dhe në disa raste, kisha është luftuar dhe nga brenda, pra edhe nga brenda ka dalë njerëz të cilët kanë nxjerrë një doktrinë të gabuar, një veprim të gabuar. Dhe siç thotë dhe Shën Joani, dolën nga ne, po nuk janë tanët. Por, pavarësisht se në disa raste është parë se e keqja ka qenë më e madhe se kisha, asnjëherë kisha nuk ka humbur, po gjithmonë kisha ka triumfuar. Pse? Sepse psalmisti dhe mbreti David na thotë, e vërteta e Zotit mbetet për jetë. Dhe kisha është shtylla e të vërtetës, prandaj kisha nuk do të tronditet asnjëherë. Dhe diçka tjetër, vetë Zoti Krisht tha, dhe do ndërtoj kishën time dhe nuk do ta mundin portat e hadit, portat e ferit. Prandaj, dhe sikur portat e ferit të hapen,
Dhe disunë e kishës, kisha nuk do të mundet. Dhe kisha është trupi i Krishtit. Dhe duke qenë trupi i Krishtit, pa tjetër që trupi i Krishtit është i pavdekshëm. Dhe nuk ka asë një fuqi ta vras të trup më. Prandaj, kisha është e pamposhtur, është e pavdekshme. Dhe duke qëndruar në brenda kishës, edhe ne bëhemi të pamposhtur, edhe të pavdekshëm. Të dashur më Krishtin, sulme ndaj kishës do jenë të shumta deri në fund dhe në fund do intensifikohen gjithnjë më tepër. Madje do lejoj Perëndia që gjithë pushtetin ta marr djalli me anë të Antikrishtit dhe gjithë forcat e errta kundër kishës. Por përsëri po të shikojmë 7 vite do sundoj edhe Antikrishti dhe përsëri do të mundet nga ardhja e dytë e Krishtit dhe përsëri Zoti dhe kisha ti do të triumfoj. Prandaj, qëndroni në kishë, jo thjesht brenda mureve të kishës, po brenda doktrinës kritës, brenda moralit të kishës, brenda jetës misterore të kishës dhe do jeni të pamposhtur. A duhet i doj i krishteri i mëkatarët? Sigurisht që duhet i doj, sepse dhe Perëndia i do mëkatarët. Perëndia nuk urren mëkatarin. Perëndia urren mëkatin, ashtu si mjeku nuk urren pacientin, por mjeku urren sëmundjen dhe duke urryer sëmundjen ai lufton. Pavarësisht se ndonjëri duket armik pacientin mjeku, sepse ai bën një terapi ndonjëherë, kjo është një terapi e dhimbshme, pra me lidhërim, me dhimbje, me operacione, diçka tjetër, por në fund kur pacienti shërohet, atëherë e falenderon dhe mjeku. Kështu ndodh. Perëndia, edhe kur i qerton mëkatarët, nuk e bën se i urren ata, por do t'i shpëtoj. Të njëjtën gjë duhet kemi dhe neve. Duhet veprojmë si Perëndia, sepse ai është shembulli i frymëzimit ynë. Duhet t'i duam mëkatarët dhe të urrejmë mëkatin e tyre. Shikoni çfarë thot Ava Isak Siriani. Mos e urrejmë mëkatarin, sepse të gjithë jemi fajtorë. Përse urren? Urren mëkatet e tij, urren mëkatet e tij thot, dhe lutu për të. Kështu të ngjashosh me Krishtin, që nuk zemërohet me mëkatarët, por lutej për ta. Nuk e shikon si vajtonte për Jeruzalemin, kur u ofrua, thotë ungjilli dhe pa qytetin qau për të. Më shumë raste na mashtroi djalli. Pse? Pra të urrem njeriu, që ashtu si ne u mashtrua nga djalli. Pse urren mëkatarin o njeri im, mos ndoshta nuk është i virtutshëm si ti? Kush virtyti yt? Pse përderisa ti nuk e dashuri? Në vend që të qash për të, pse e përndjek. Ky mësim i vyer i Shën Ava Sirianit na tregon se ne duhet ta duam mëkatarin, duhet kemi dhimbje, ashtu si kemi një njeriu ton i cili i shëndetshëm, por u smur, patjetër që ne nuk do ta neveritim atë, pavarësisht sëmundje që ai ka, edhe në këtë kohë tani kjo sëmundje, ky lloj virusi, fatkeqësisht njerëzit i ka bërë asocial, i ka distancuar nga njëri tjetri, por nuk duhet distancohemi edhe nga dashuria për atë. Pra duhet të përkujdesemi për atë. Duhet bëjmë kujdes nga ana fizike, por asnjëherë nuk duhet ta braktisim me fjalë, me shembullin, madje edhe duhet sakrifikojmë edhe vetë jetën tonë për të shërbyer prindërve, të afërmve, miqve tan, sepse kjo është ajo që thot Zoti, ai që s'ka dashuri më të madhe, thot se t'japësh jetën për tjetrin. Dhe prandaj neve duhet ta duam njëri tjetrin edhe nëse ai ka rënë mëkat, sepse mëkati është një smundje, të gjithë bijem në këtë smundje dhe ashtu si duam që Perëndia të na dojë të jetë i mëshirshëm për ne, edhe neve duhet t'i duam dhe të jemi të mëshirshëm me mëkatarin duke u rryer dhe duke luftuar mëkatin. Mendoj këtu të dashur më Krishtin ta mbyllim këtë emision për t'u takuar në emisionin tjetër. Deri atëherë, miropafshim.